fshatit, a ka pas paragjykime të njoftë mentalitetin e përgjithshëm? Prej fshatit ka pas paragjykime, se kem pas edhe shoqet e tjera, të cilat pra nuk janë leju të shkollohen. Gjenerata ime kam qenë e vetmi unë nga fshati që jam shkolluar. I kom pas edhe 3-4 shoqet e tjera, por ato nuk kanë vazhduar. Ndërkohë edhe motrën e keni mësu, sa keni studiu bashkë? Po, thashë edhe ma herët, si familja ime, bisimin nga fshati Verban, shumë herët edhe para meje, kam kushërirat të cilat janë pension, të cilat kanë qenë në detyrat e ndryshme, do me thonën, nuk kemi pas pengis nga ona si familje, jemi qenë familje, si me thonë përparimtare në atë kohë mund të quaj. A keni pas vështërsi të udhëtimit? Sepse kanë qenë shumë pak vajza edhe prej komunës. Shumë pak vajza, kemi pas shumë vështirë. Sepse o dashtë nga fshati e em, për me dalë deri në fshatin tjetër, ashtu 3-4 kilometra për me udhëtu, edhe u dashtë kemi udhëtu e me kushëritemi, ata ishin djemë normal që ata ishin matë shkathtë, edhe heqin shpejt, prej atëherë më kam betë, unë tash kur dalë në rrugë heqi shumë shpejt edhe kusht heqë me mundë, omë se du si të dy më thojnë, po në lodhë të heqë, unë tash ashtu jam, gjithëherë më ka shku jeta, gjithëherë në shpejtësi me banë gjithë shka. A ka edhe dimrit, edhe verës, gjithë mërë? Edhe verës, edhe ka ndodhë, s'paku njëherë njaftë kemi shkuë në viti 8 km, 9 kemi shku në kanë, se autobusat nuk ishen gjendjet regullë, rrugët ishen pa asfaltuara, edhe kështu që u dëmëtoj ke autobusat e vjetët, edhe kishën, si me thonë, defekte, edhe shpesh herë, s'paku njëherë njaftë kemi shku në viti në kanë. A ka ndodhë mu lodhë në i herë me thonë që shporin krejt vajzat e fshatit, por rrëdhone, mës të balafaqona me këto të lashe? Ja, për kundra zi, se kam pas vëllënet ashtu se këtë prefer... Po të pësë me qëllimi motivu gjeneratat e reja, se ndështëta në i herë e din për një diçka të vogël me uzbrapsë prej qëllimeve të vetë. Po, ka ndodhë, ama une se kom pasat më indjekur, gjithherë e kom pas qëllimin, synimin, të arri, dëshiren e prenderve të me, që janë mundu me më shkollue, se i ka brengus rasti i motës time të madhe që nuk e kanë shkollu. Edhe gjithëherë i ka brengus ai rast. Edhe i ke jemi edhe 6 fëmijë të tjerë, 7 fëmijë gjithë kemi qenë, pa 6 fëmijë të gjithë janë të shkolluar, vetëm motra e madhe nuk është shkollu.